Mirë, ka një reagim nga ana e kryeministrit Edi Rama lidhur me gjithçka u diskutua në Bruksel mes Albin Kurti dhe liderëve të Bashkimit Evropian dhe Aleksandar Vučić dhe liderëve të Bashkimit Evropian. Ajo që vlen për të theksuar dhe që të doja në fakt të saktësoj her pas here është se Kurti ishte i vetmi i cili pranoi propozimet e Bashkimit Evropian dhe ndërkombëtarëve, ndërsa Vučić ka refuzuar të njo, po themi, apo të pranoj propozimin e ndërkombëtarëve. Rama shkruan: populli i mençur shqiptar dhe jo vetëm ai, me qira fjala thot, më mirë vonë se sa kur, nuk mund ta fshehë kënaqësinë që leadershipi i Kosovës më në fund bëri thirrjen e duhur në takimin e dieshëm në Bruksel. Kosova është në një vend shumë më të mirë sot, duke pranuar me mençuri propozimin e BE-s më 21 tetor, një hap shumë domethënës përpara. Është koha që edhe Serbia të bëjë të njëjtën gjë. Çdo gjë që është pranuar dhe rënë dakord duhet të zbatohet pas një vonesë. Unë u bëj thirrje partnerëve tam perëndimor që të ruajnë këtë vrull dhe të shtynë përpara drejt një përfundimi, drejt një përparimi përfundimtar. Rama më pas vijon: mjaft me shikimin e gishtit ndërsa gishti tregon hënën. Mjaft me të njëjtat gërmadha të vjetra dhe të rrezikshme. Mjaft me shmangjen e paqes dhe kënaqjen me fantazmat e së kaluarës për hir të politikës së brendshme me të imët. Shikoni se çfarë ndodh me ata që shmangin paqen dhe përfshihen në lojra me shumën zero. Ne kemi nevojë për paqe, stabilitet dhe bashkëpunim në fqinjësinë tonë. Bëj paqe për hir të Zotit dhe vazhdo. Kam shtypen është një mesazh i drejtë për drejtë që Rama, veç përgëzimit që bën për Albin Kurtin, ka një thirrje ndërreshta për Aleksandar Vučić, për Serbin, pasi janë ata të cilët kanë refuzuar të pranojnë propozimin e Bashkimit Evropian. Dhe ajo që më tërheq vëmendjen dhe që më bën të mendoj që është për Vučić është tokë fjalshi i fundit. Mjaft me shikimin e gishtit, ndërsa gishti tregon hënën. Mjaft me të njëjtat gërmadha të vjetra dhe të rrezikshme. Mjaft me shmangjen e paqes dhe kënaqjen me fantazmat e së kaluarës për hir të politikës së brendshme të imët. Shikoni se çfarë ndodh me ata që shmangin paqen dhe përfshihen në lojra me shumën zero. Ne kemi nevojën për paqe, stabilitet dhe bashkëpunim në fqinjësinë tonë. Bëj paqe për hir të Zotit dhe vazhdo. Është një mesazh që Rama e bën në kuadër të takimeve në Bruksel ditën e djeshme, ku siç u thash, veç takimeve të Albin Kurtit me liderët e Bashkimit Evropian, po ashtu është takuar dhe Vučić me liderët e Bashkimit Evropian në takime të ndara, jo së bashku, siç e kemi përcjell gjatë gjithë ditës dje. Kurti më në fund pranon dhe thot po propozimit të Bashkimit Evropian. Vučić është tërhequr dhe thot jo. Dhe kjo është thirrja që bën kryeministri, ku përveç se përgëzon Kosovën në këtë rast leadershipin, duke ju referuar kështu kanë përshtypjen padyshim Albin Kurtit, pavarësisht se nuk e përmend emrin, është një hap domethënës përpara, thot Rama, në vijim jep një mesazh ku thot, është koha që edhe Serbia të bëjë të njëjtën gjë, çdo gjë që është pranuar dhe rënë dakord duhet të zbatohet pas një vonesë. Unë u bëj thirrje partnerëve tan perëndimor që të ruajnë këtë vrull dhe të shtyjnë përpara drejt një përparimi përfundimtar.